Do doja shkurtimisht një mendim tuaj në ka shanse për bashkim në Partinë Demokratike dhe do doja një opinion tuaj në keni djeni për atë çfarë lançoi Zoti Berisha vetëm pak momente më parë, beteja finale, tha ai, kundër kryeministit Edi Rama për ta larguar pa kompromis pra nga pushteti. Unë mendoj dhe gjykoj që unë vetë personalisht besoni keni ndjekur atë lëratë mia publike, unë jam i bashkuar në zonat e mia, po themi, sepse mbulojmë zonat elektorale Peqinë dhe Belçin, dhe pa diskutim jemi me një kandidat në zgjedhjet vendore, dhe me gjithë demokratët, pa diskutim, ka dhe persona të cilët nuk janë bashkuar që të jemi të qartë, por do ishte, ta du të kuptojmë një gjë, pa diskutim deri në 14 maj, sidomos deri në 14 maj në këtë zgjedhje, çdo demokrat, kudo është, duhet bashkohet. Duhet bashkohet sepse këto zgjedhje, nëse kanë Inas Sali Berishën, ne më po e them kështu, cop, troç, nuk janë zgjedhje për të bërë Sali Berisha kryeministër. Këto janë zgjedhje për të bërë kryetar bashkie, për të bërë parlamentin vendor, demokratët qytetar shqiptarët i poshtë. Në Belesh, të largohet Arif Afani, në Peqin, mos fitoj Partia Socialiste. Pse? Sepse çfarë nuk kanë bërë? Çfarë nuk kanë bërë këto vite? Edhe kudo. Edhe po ju them që në momentin që do merren bashkit, do merren bashkit, ato bashkit të cilët do të fitohen nga Partia Demokratike, ato kryetar bashkisë, të cilët do të vënë aty në karrikën e kryetarit, haram e paçin votën demokratëve dhe qytetarëve shqiptar, të cilët nuk do të xjerrin gjithë letrat dhe t'i dërgojnë aty ku kanë vënë. Sepse unë di raste, mendoj ose kam informacione që në Belesh, në Gramsh, në Carrik, edhe në disa bashki tjera, janë bërë tenderime, ka letra, po ju them që nuk ekziston rruga apo nuk ekziston ujësiasi, por janë bërë tenderat, janë marrë parat, dhe janë marrë nga njerëz të fortë, nga rrugash, nga kriminal. Nuk ekzistojnë, nuk ka, edhe duhet verifikohen, sepse çdo letër tenderimi ngel, vetë verifikohet ku është rruga, ku është ujti, ujësiasi, ku është kjo, edhe nuk ekziston, t'jeni sigurt.